Atërë në këtë video do shpjegoj një mënyrë shumë të letë Një mënyrë shumë të letë Një strategi e cila bazohet vetëm në strukturën e marketit Dhe do jetë një video e shkurëtër Për të shpjeguar strategjin break retest Sidomos kur struktura riteston strukturën Atërë është shumë e thjesht Shumë e thjeshtë dhe ata që janë Ata që kanë strategji strategi për strukturën e marketit, për dorin Fibonacci e, dhe bazohen në, në strukturën e marketit dhe në break your test e, do e kuptojnë shumë mirë këtë strategi dhe në të shumë të në rasteve do e kuptojnë që struktura riteston strukturën atër shëmbull është audus dë me ka marrë si shëmbull 4 orash dhe ajo që ka Ajo që ka do shpjegoj të anje është uh, thyeja e strukturës më pashme dhe i është një strategji e cila është shumë e thjeshtë. Atër, kemi si fillim, kemi këtë, këtë uptrend këtu, kemi këtë uptrend trend ku uh, formojmë ku formojmë higher low, uh, higher low dhe higher high. Pra, kemi këtë higher high këtu, kemi këtë higher low më pas vazhdojmë këtu higher high higher low higher high higher low struktura riteston strukturën atë kemi impulsin e parë kemi impulsin e parë në këtë moment dhe më pas kemi korrigjimin ku formojmë këtë këtë higher low më pas kemi impulsin e dytë ku formojmë këtë higher high dhe do presim për një korrigjim për një korrigjim të mundshëm dhe për ta ka purbaj në qovëse struktura rriteston strukturën dhe do kemi një shëmbull të qartë të break retestit atër e qëfa ndodhë formojmë këtë formojmë këtë higher high formojmë këtë higher high këtu në këtë pjesë në këtë pjesë këtu Dhe më pas nga ky e, higher high do shkojmë për një higher low. Atë higher low e, nuk ka gjë më të mirë në qovë se formohet tek struktura e më pashme Kur themi tek struktura e më pashme Themi tek uh, higher high e më pashme Pra në momentin që kemi një higher high të më pashme Kjo do në avlejnë e si struktura e më pashme Për ta përdorur si një nivel ku mund të marim një një rites dhe më pas të kemi një mundësi për baj ose për sell. Këtu për e shpjegojmë një mundësi për baj pasi dhe trendi dhe struktura e marketit nga tregon që jemi në një, në një market për baj dhe një market bullish. Qëfar ndodhë? Kemi këtë zonë këtu, mund të amarim dhe si zonë këtë strukturën, kemi këtë zonë këtu, ajo që ka ndodhë është që kemi formimin e higher high, haj, shkojmë rritë strukturën e më pashme dhe shkojmë baj për sëri. Atër, në që se Fibonacin, duke marë ë, nivelin 0 në pikën në haj e hajn e ri dhe ë, nivelin 100% tek filimi impulsit të valës tjetër, pra tek ë, higher low impulsion, Atë na shfaqet niveli, na shfaqet niveli ky nivel këtu 50 zona midis nivelit 50 dhe 61.8 na shfaqet shumë më afër kësaj strukture. Ne do e përdorim si confluence plus në qofëse në qofëse do na jepet mundësia dhe niveli minus -27 do e përdorim si target gjithmonë. Atëherë si target kemi këtë nivel gjithmonë dhe Zonën midis nivellit 56.8 do e kemi si Confluence Plus Qëfar ndodh, Kemi refuzimin e eksaj zone, e strukturës më pashme Dhe kemi impulsin tjetër për baj Pra, thujem shumë thjesht E thujem strukturën e më pashme Pra, e thujem këtë higher high e më pashme Shkojmë e korigjojmë higher high E rritestojmë dhe më pasë pas ridestimit shkojmë drejt niveleve të tjera të rezistencës. Pra nivelit minus 27 që paracitëm në, në grafik në antë të mjetit të Fibonacit. Ate shumë mirë pas konfirmimeve që patëm një i test, një test të sukseshëm të strukturës së më pashme, vë, vëmë një trekti për baj, tek profiti, tek zona që tham dhe stop lossi pak më poshtë se sa se sa uh, kjo pikë këtu ku ndodhi dhe retesti, çka na jep një tregti në raportin 1 uh, me Pra, na jep një tregti në raportin 1 me Kjo është një një risk reward ratio shumë e mirë e, uh, për për çdo tregtar. Çfarë ndodh përsëri? Ajo që ndodh përsëri është që kemi këtë nivelin këtu kemi këtë nivelin këtu, pra është niveli strukturës të më pashme higher high, dhe këtu gjithashtu higher high, gjithashtu rezistencë pasi kemi refuzuar, kemi thuerje, kemi ritesin e strukturës dhe më pas vazhdojmë për sëri baj. Pra është shumë e thjeshtë. thisht Thishtë duke përdorur, strukturën e marketit duke uh, caktuar higher high dhe uh, higher low ose lower high dhe lower, lower low dhe duke ditur mirë strategjinë e break retest. Pra, thyerjet e strukturës retest vazhdojnë përsëri buy. Kemi konsolidim, kemi konsolidim, më pas vazhdon ky çift përsëri, vazhdon ky çift përsëri për, për, për buy. Në të njëjtin moment dhe këtu, kemi këtë struktur këtu. Pra, na jepet si struktur e, si një rezistencë lokale në, në market. Duke e caktuar, duke e caktuar këtë struktur këtu, duke e caktuar këtë struktur këtu, dhe duke parë që kjo struktur është thyër, pra, kemi 2 refuzime, kemi 4 refuzime, pes refuzime, struktura e rëndësishme në market. Fyerje, më pas shkojmë për korrigjim. Korrigjimi, si ka ndodhur, kemi një një refuzim këtu, pra njëri test këtu dhe njëri test këtu. Përsëri struktura më pas ritestohet, shkojmë ë shkojmë përsëri buy. Përsëri struktur kemi këtu. Kemi struktur dhe këtu kemi refuzime. Kemi refuzime. Thyet, retest, shkon për sëri për baj. Pra është një strategi shumë e thjesht thjesht duke përdoru një kryesore të strukturës së marketit në e, në grafik, duke përdorë si shtam higher high, higher low, lower high dhe lower low, pashtu dhe e, nivellet e strukturës ku shojmë rezistencë ose support lokal si do që t'je dhe ajo vlenë. Pra, thyërje të kësaj strukture e këtu, thyërje, retest, vazhdo përsëri buy. Në qofë e shojmë përsëri dhe në këtë nivel këtu, dhe në këtë nivel të kësaj strukture e këtu, kemi thyërje, kemi retest, kemi retest, përsëri shkojmë buy shkojmë shkojmë baj përsëri. Pra, këto shembuj, kjo strategji është shumë e thjeshtë për tu përdorur, është shumë e thjeshtë për tu përdorur, thjesht caktoni zonat e strukturës, zonat e rëndësishme të strukturës së marketit që e përmendëm më për parë dhe perfeksiononi strategjin break test që e kemi shpjeguar shumë herë dhe kjo do jetë një strategji e thjesht dhe që do t'ju përshtaten më së shumëti në 4 orash dhe e, në një orash po ashtu ka, ka shumë shëmbuj ka shumë shëmbuj dhe në në, në një orash kemi këtë, këtë shëmbuj që kam caktuar këtu struktura e më pashme thyeje, ritest, vazhdojnë për baj struktura e më pashme pra refuzime refuzime, Thëllje i test vazhdon për baj. Nicho se shkojm grafikun, gjithmonë kjo ë përsëritet. Gjithmonë kjo përsëritet pasi struktura e marketit mendoj që është një nga një nga gjërat kryesore për analizimin e, analizimin e një e një çifti. ë Shkoni videot më pash më thjesht të bëra një video shumë të shkurtur për këtë pjesë duke treguar që duke bashkuar strukturën e marketit, trendin që i kemi shpjeguar në videot e më pashme dhe duke bashkuar strategjin brejkri test të rezistensës ose supportit, atër do keni një strategji shumë efektive, pasi e pam dhe me shëmbuj real këtu, që vetëm tek audus dhe në 4 orash kishim shumë shëmbuj të cilën mund të shfizonin dhe na jepeshin peshin shumë trektit mira në raport, 1 me, tre, me pra në raport 1 plus. Ate shpesoj ju ndimoj kjo video dhe e, në qovë do e përdorni këtë strategji, e, më qoni më qoni analizat më qoni analizat që, e, që do vendosni.